Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Dhe a shihet motrës ja dert në gojë në e motër, në gojë. Jo, bro, jo, bro. Ama në Po shoh familjen o cash money, o cash money. Lusin zotin o cash money ta fitoj gjyqin unë me datë 19. Nëse nuk jam me në datë 23 në Tiranë, ka vdek Mojsia. Nëse nuk ja shes motrën fajrit, edhe Guqit, e do Arusha Puke, e do Kaprolla, nuk ja u shes motrat cicat, se ata mi rraf ju ngren famen. Du ju marr motrat ja u shes këtu në live, kam vdek. Pastaj dush me vra. Rëp. Shiku jesh tu, rregull, rregull o Mos gjithë. shajo, bro. Mos shajo, bro. Po shan pra rëp shiri, a bëngjoj që i ka thënë Semi 23.000 dolar me më sha mu, she të thënë Nikolin? Po jo, më burë shlidhe ka. Kam nevojë Nikolin, unë nuk kam nevojë për, e, kështu, për, as për shërime, as për kërkan. I ka dhënë lek me më sha mu, ja shi varrezet në byth, ati e kush i vjen për mrapa. Po Rëp, ç'pu ja kena me shi njerë, motrën nuk e shmoni fajrit, e kush i vjen për fajrit Po mrapa. jo, më burë, pse mu sha me njerëz, më Po jo re shoku se po që pse shemun pikë shqytje me gjuj e me msha këta me ngre Po audiencën jo, po më ja u Mojsi, shi në gjë, në gjë vllaj, në Mojsi. Jo, më burë, jo, më burë, se nuk je të fitu asnjë gjë, o, bro. As Po ti, as ai, as kërkush. Kërkush. Kështu ta bëj me pi aspirina. Derisa ta kap motor shkërdhimin ose të më kapi mu una njani po ka bole nga ta. Po ma mirë kur të vi dita mu kap me njëri tjetër, në burë. S'ke pse mu sha, o. Po ditë me tërë do shoku mram motora unë ke hoteli, mram ndroj hoteli në shkërdhimi. O xia, kam lënë lesh shysh nga ora 9 deri në orën 3 gjys 9 të prit çunat për jashta me kap fajrin, del ndrojnë hotelin në shkërdhimi, hik në lagje tjetër, o xia. Pa ja motër shirë, mo. Ç'pun kena ne me njerëz, më. Po ti kujton që fle unë, o cash money, nuk fle O, gjumë, unë, o Mojsi, cash po money. nuk, Pa ja nuk është shkërdhëm. live, o bro, një sekond, nuk është live me ne, ne na këtu, a kupto, pse të shami mu? Kur, Po, nuk du mu sharti, po më kanë sha vetë, më dhja. Kanë sha, a Po, dole hajde. meme atje, me Semin e me banditin, tha kam marrë 23.000 dolar me të sha Mojsin. Unë ja shi, motrën ja derë në goj. Kështu e tha vetër ti. E do shikoje, që a kanë mi dalë që të 23.000 dolar për bythsh. Rëp, unë në në motrën nesër, po më jena më shkoj fajrit të shqiptarë shtëpia, unë gjithë, po mo të Mojsi, ç'pun kena 23.000 dolar, o vlla, ju s'jeni tu kuptu, o vlla, se në Ua, tri ka zia! shumë e thellë. O vlla, A di sa lek ti kanë gjujtë o zia, O, o bro, zia, o, veç të o, foli, dish, unë nuk veç jam të ta foli dirë me qite. radhë. Veç të foli me radhë, Po. Mojsi. Intriga është shumë e thellë, o, bro, po ju s'jeni tu e kuptu. Nuk është Çfarë intrigë? Kush në shanë të i shit vdek, kush ka bolet në takoje? Ka shumë, çfarë intrigë? Ore, bëni çat doni me njëri tjetrin se e dini vetë, vlla, se s'jam gjyqtar. Jane motra sa cash money, o cash money nuk njohin njerëzit shtu. Edhe nuk kam reagu ala se kanë qenë pidha, nuk reagohet në pidha, më them o cash money. A kupton, nuk reagohet me burra, jo me pidha. Po të ndali mër njoni që është burr përpara me gjesha nanën në arkivol nëse nuk e le qatë ditë duke shku në ambulancë, ku fo mo cash money, ku fo, ja shi motrën më të mirë në Michigan, në Chicago, ku do se t'jeni ju pidha motra që rrini të më shkrujt me mesazhe, ja u shifsha motrat po nuk më takut. Motrat në pidh ja u shifsha po nuk më takut. Ua, Se të isha keni shif kujtini në 5 nesër, ditë se e në pash anën motra mesazhin. tek futu u sell në kam me Nikolinin edhe më shishin rëp edhe ku e takum një Kosovar filloi të u drejt rëp se po i ndrojnë muhabeti. Kujdes se kine shku mi gjujtë Nikolinin. Se atë cash money nuk e shifshi i shqiptar me armet bas, me të ngre zanin asën, me nënë e motër. Më kam një tanë ditën për qytet. O cash money, tanë ditën e lume më kam për qytet. Rëp, njerë me Nikolinin, herë vetëm, tanë ditën e lume. Po këta janë motër shira, mër. Rëp, shirat e mutit. Cash money a do bë Kalamaj. ftohtë ja? O Nikolina më ishte ika ju do Motër shumë. shira. I love you bro. I love you. Është, natën bro. Natën bro, natën. Në shne do të zirë. Natën zirë. Në foto Nikolin që atë fajin, që e pa shkryt e nënë që e. Ja marr bro për kërë. Që e më burë, në që se del kun që ti që. Po që e më burë, Na ja. respektoj, pas mundem po, s'una E, ma respektoj. byth shiri Se unë s'kam punë me të rëp. E, më kupton, se s'u më përmend emër, ti e di më Ma mirë. shishin, cili el më? Po cili el, o Nikolin, cili el? Po ma shif bota nënën që ati fajrit, pa ja derdh motrës fajrit në goj nuk ja le. Qa keni jo dy lloje. Me nënë e motrë Nikolin. Unë me shorë. Me nënë e motrë, Po, mas me asaj meme që e kam pa dje. që kishte dal, edhe duke thënë që unë kam marrë 23.000 dolar me sha Moisin, kam ja qitë dy motrat voglin e të madhen, goja, derdhja, leshtu, në TikTok. Jo, jo, po isha lehtë i pamër, që modifikojnë? A, nuk e Që di, do thonë? se kam, nuk e kam Okej, pa, modifikojnë. po, Ç'a di, ç'a di, ç'a bajnë, ç'a sa do bë këto Okej. me tjerë. Jo, i ke po janë motrat, kanë dalë edhe ty, jo vetëm mua Nikolin. Po dhe mu më kanë dalë, janë të më dalë, janë të më shaj, janë të më bajtë, të kërcënuar, bajnë, ose si kam gjatë për shkuar, po kam punë demër, po. Mirë, është të vërëm ç'a di, s'e di. Po i kanë fot marrë Nikolin të sha, unë s'jam tabel shitje më. Unë këtyne jau, jau shkardhej motrat, jau derdh në goja shi edhe fisin. Jo vetëm ati, e guqit, ty guq ta shi fisin në goj. Çdo të fistani ja derdh në goj. Ty ka prolli loginës, ta shi fisin, ty belli 70, ta shi motrën e grun, tu lut, tu lut vija ras në goj. Rë. Kë kara. Jo, ala me shkrime. Po shiko timi i ditët, prit ca ditë timi i ditët se do shikosh. Do shikosh se kush ka sha dhe kush më sha dhe kush më përndjek mu nga mrapa, o tim diti. Jo. Po shikosh. Unë nuk fle gjumë me anën motër. Ta kujtojnë që jam të flet gjumë. Shkërdhata internetit tanë ditën e lume të sha rëp qiri pe bëzoj. Ç'a bën nëse dhe herë? A kryva të punën? Unë bëzoj ti Nikolin. A kryva të punën? E kryva ma dhënë shokët prejnë në nesëm, në darkë. Okej. Po, Ah, të marrë prejnë në tretë mas ditës. Marrë mirë, marrë mirë. Ma pronë në aty mish, po ma kanë pronë me faqe zezë, zot Nikolin. Za pronë e shokë. Pronë, merr leje në polici, më shtetën shtetën Nikolin. Vare e karin. Rëp. Am pro për faqe zezë, zot Nikolin. 48 orë duhesh me thirrë gjykatën në çdo lloj shteti se t'jesh. Tu thu se ke vra 800 veta, motër shirat e internetit jau shifsha motrat. O, ti të gjithë unë ta shi motrën ty ta shif Nikolin do ta motrën në emër të Nikolinit e temit ta shi grun motrën tezën dranën hallën ta shkardhej fisin ta shes nanën me cica jashta ta rraf me kar ta shi motrën. A e kuptove tani? Ai ma karin. Shifsha motrën. Mos harroni bëni like dhe subscribe. Shifsha motrën. Rëp shirë muti, unë ta shi motrën. Ti me komente me një follower, unë ta shi motrën. Ja la me komente. Unë të them të shi motrën, fus kap zerin gojti me komente. Ala me komente, me boj fal. Po të erdhi Shai West të gjithë foti blok, se sikur të vija ne Nikolin Shah. Nikolin, sikur të vija ne, Shai Westi. Ora, që sa i logën jam. Nikolin. Shai ma zoja. Ja! Nuk të ka Nikolin. Do ta poshtë së të bëjt ku je. Që ma Nikolinin? Shtesho. Nikolin, Niko, erdhi fati. ku je? Pa shpirt, shdesho. E, më malësoj. Ha, Të pa më hatën e malësoj, më e të pallateve që jo, Mojse, para një oro ke ka O si 24 stop, o 24 stop, ta shift Kosova flamurin serb mbyll shqiptar, ta shifta motrën, grun, hallën, dranën, mringën, palin, pjetrin, ti shifsha qatë. A do lani meshë. Rëp, shira, muti, ja u shifsha flamur serb në gojë. Bleni Lej, më po malësore. ne të bëjmë gri muhabet, bre Mojsi. Po sha, më shar kati i e malësore, në manë Jo, në 41. Ka 41 Nikolin Manhattan malësore, leku letër. Je. Jo, ku ku Nikolinin? Mojsi, unë ty kam respekt shumë për ty, Mojsi. Edhe unë du fort rëtë, Për po kryet rritë, fëmijëve, Në di më, bi, se më dërë. që Nikolinin e kom frajer. Mojsi, Shkoj. lutem Mojsi. Atë sa problem se shkoj, një gjë. Thuj Ha. Mojsi çka më ke thënë më rënë për mu, a më ke thënë se më dën? Po, po. Pse Dua. ke thënë Mojsi se është të dën Mojsi? Jo, jo, thash kom respekt për ty. Jo, jo, thash kom respekt për ty. Më the, Në telefonin ma e qove Nikolin, ordre. Okej. Më rënë. Po ja si moderator nuk e kam shtu 40 moderator i Po leni çka po 7 typin ti e vetë moderator, çka po typin? Po e si ka mundësi 40 moderator e shoku, Si nuk e jo? as njërin e Si kam jo, këtu të më ma, shkruajt flamura serbe, as një më figur. Po Po si ka ka ti gjujnë, ty mundësi? flamura serb, po ka ti gjujnë? Ah, qa ke me flamura Ai, serb? Malsore, E sa kush e të s'kem punë me flamura serb? telefoni, Që Malsore. Nikolini e ka Tregoj, pa- flamurin shqiptar e ka. Tregoj pak, tregoj pak malësore çka ke thënë mram për mu malësore. Tregoj Ty, më si ti, ty të kom qitë në karrik të parë, okej? Mu më ka qinë karrik pa, dhe më ka qinë Jo, karrik pa. budall ashtu, a je budall ti. Karrik parë Nikolini para meje, Po, Po se ti, ti, unë e kom respekt për ty, Mojsi. do me thënë ti pëlqen për dashnor Nikolinin edhe unë me dënë bukë. pa. Po, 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 Nikolini, se ti nuk kom dal mua, ti, Ah. unë ty s'ta mushi synin. Ta futi. Na, ma futi. Nuk kom dal ti mua, Mojsi. Ta futi. Kom unë me ty. Feks. Po që s'ka me dash ty më i sorë ti, 60 vjeç, Po, unë ma, 35 fut qitë vjeç. poshtë, më e burr, mos ja qinone Po jam të qitë poshtë, ma, po jam 35 vjeç, ma Po jam e sa pune fëmijë. për që ata po Vesim tham motë. unë, se si jam për ty, e Nikolinin është ta mund, Po mund Nikolini, a, disa është, ama i ri se unë, ma, 32 vjeç, jam Po, 4 4 vjeç. vjeç. Po, vështirë të dy i ka? 32 Po, vjeç, po, ma Nikolini. Po pse do këtë baj vjetër se ti? Kush duket Nikolini më i vjetër, ma? A, a ke si, se ka... Po, lëna, që si- I kom Jo, bërë jo, po, ti sëzat më ja burr Mojsi, çaj ka thua? E, ja, ka thënë si. Po mos jam thënë unë shive Nikolini, se ka një thënë, 32 vjeç Nikolini, moj. Po që se e ka rrudhën aty në midis të ballit, sa i... Po rrudhat i kena na se na shqiptarë. Qëri aty si kur highway që ka. Një gja, më e, tregoj pak si do na me lanë të shkum ki qitë, mu, kum ki, ashtu mu në karrik parë. Vazhdo tani, s'ka ka në dhe Nikolini, pa vazhdo. Mojsi, Ok, aha. Nëse nuk Mram, Ku je? ti ikë. Atëherë, o zemër, po pse më shkruajte mbrama? Të shkovi menja për men si ma çovet mesazhin se thash shife ku të kam tha e do të menu. a? Ç'a the? Ç'a më kishe shkruajt mram si më the, Kush hajde. je ti tha. Zhelka, kush je ti edhe emrin po ma dishe? Ha? Kush je ti? Kush je ti, ha? Kush je ti? Prit të këqyri herë që ta. Tërbojo. Kush që kjo? Tërbojo. Tërbojo. 86 farë, Zhelka, ku më njeh ti mua, ha? Ah, Ka dhe ti për mua, ha? Tërbojo herë më thot. Po normal, okej, po normal janë pra. xheloza. Gjithë kush e ka Janë xheloza. emrin. Po as ti se ke Zhelka, ke qit, si e ke emrin e vërtet, ha? Ha? Ja na marr. Ha? Ha? Malsore, Ha. si pa e lamë të shërp. A do na me... Do më ardhën muzikë, do më ardhën. Po mira, muzikë bashkë e bardhër, muzikë e marrë si shtëpi tonë, atë gjë, aty jena në punë. Po po Nice. tham, a më dënë më shumë se Mojsi ke thonë, e? A, Qyre kë antik, ant, Po më ka propozu mua Nikolin. Ja, ka thënë vjen mu, keq, ty ta ty ta Tanë futi po më njëshin bitlin. më e burr. Ej, Ty ta. um, Mojse, Na, më burr. ty do të me ta gjeti Po, po, po. nuse malsore, okej? Ah, Ty do të me ta gjeti nuse malsore Si kja- të gjatë, si lisat e gjatë, e Si kja mushune, prit- kja- e kja- bukur, kja- me flokë të kja zeza, me vlonjate, sy të kaltër si po, që je ti. Duhet me ta gjeti vojsë të mirë, të shtëpisë mirë, jo nuk je për malsore. Shtëpisë mirë, jo malsorja shtëpisë e mirë, ëh, shërëp të motrën, vajzë më të mirë, s'ka ku veç Jo, apo më nuk do. je për malsore ti më vë, si malsore. Jo, jo, nuk ka për malsore, se Nga komune të shtëpi, ke. shtëpi e mirë, bollë malsorja. Po, ma Mojse ti nuk den, nuk den ti kush o kanë baba jam. E, Po të njoh më malsore, si se di unë më malsore. Baba jam ka shkruar Kosova 3 libra për to, për babën tam. E di ma ti po. Ka dalë malsorja, ku, ku, nona. Hajde, po se si më darë në Lakoriç, ka ke aty tash? Jo ma bo se mirë je, po tani ha, sha- si e keni lënë me Nikolinin dasmën? Pse a se ke emrin Hatmane, jo Zelka, se kom Zelka, se pas... Le ma bo të isha thënë komente tani, Le, si e no, keni lënë me bo, Nikolinin? Si do na me lënë bosh zemër? A do na me Ha, bosh sonte apo Nikolin. nesër? Si do na me lënë bosh? Sonte apo Si nesër? duhesh, burr? Ja, nuk bën aty sweetheart, si na tre Jo se vjet. ti the, ti the është më i ri, ti, ma nëse je më i ri se moj si s'm di për gjë, okay? 32 vjeç Nikolini më të ka rrej. Ja, ma, s'ka punë me mua, pra, I'm sorry Nikolin. Se për i shpunë dhe më vërë, të të dy vjeç Jo, duke ma, po, kanë. nuk është, ma po. Nuk është. Jo, pse ka Nikolin, po pse shk- e pse shkon me marr malsorin nënë Ku më? me elçu Po, mor a ti? the është Ma më shit është pas më i ri kapa. se ti, çka do me Jo, malsorën? ma isha të bë gallat, ma bish. A sa vjet i ke, Nikolin? Rep- 28. Për mesh. Hajde del pe lafit, pra, çaj ka lip këtu? A? Po 28. mëson, po mëson me malsorë. Ha? Me mëson, me Me mëson. Nikolin, shive, do bash live nga kati 44, o Nikolin, nënë e motër. Po jo do si të fut me bë pastrime ke. Nëse pëlqeu video, mos harroni bëni like dhe subscribe të shihemi në videon tjetër.